Ndoshta realisht nuk është e udhës të falenderosh publikisht një bashkëpunëtor të ngushtë, por dua sinqerisht të falenderoj koordinatorin kombëtar të zyrës për antitrafik, zëvendës ministrën Gjebrea dhe ekipin e saj që kanë bërë një punë të shkëlqyer gjatë këtyre 2 viteve për të rikthyer në prioritet maksimal të qeverisë dhe jo vetëm, po të shoqërisë çështjen e luftës kundër trafikimit personave, sepse ne realisht konsiderojmë që nëse skllavëria moderne ka një emër, është padyshim trafikimi i personave, dhe kjo është një sfidë sa e Shqipërisë, sa e rajonit, po është një sfidë akoma më gjerë, një sfidë globale. Dhe kush mendon që një person i identifikuar si viktime mundshme e trafikimit është një dramë apo tragjedi personale, sapo ka bërë gabimin e në mënyrë indirekte e favorizimit potencial të vuajtjeve të vazhdueshme të kësaj makinerie kriminale, siç është trafikimi i personave. Është më shumë se sa kaq, është sigurisht një viktimizim kolektiv i shoqërisë. Është një dramë sociale, është një tragjedi shoqërore dhe si e tillë, vetëm vetdia për ta konsideruar një çështje të gjithëve mund na bëjë që të kontribuojmë të gjithë bashkë për të adresuar sa dhe si duhet çështjen e trafikimit të personave. Skllavëria moderne e çdo personi që trafikohet ose identifikohet si viktime mundshme e trafikimit është skllavëri e shoqërisë në tërësi. Dhe do duhet shumë energji dhe shumë përpjekje që shkojnë përtej vullnetit institucional për të bërë të mundur që Shqipëria të klasifikohet aty ku e meriton aspirata jon dhe shqiptarëve, pra në listën e vendeve që nuk kanë probleme të mëdha me trafikimin. Kur morëm detyrën Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe kur qeveria mori detyrën, Shqipëria ishte renditur në klasifikimin e turpshëm të listës së vendeve në vëzhgim, që nënkuptonte institucione në tërësi, përfshirë këtu edhe sistemin e drejtësisë, që nuk shfaqnin shenja vullnetit të dukshëm për të luftuar çështjen e trafikimit personave. Vjet Shqipëria u klasifikua nga Departamenti Amerikan i Shtetit ose më saktë doli nga lista e vendeve në vëzhgim. Kjo është sigurisht një arritje inkurajuese, por e pamjaftueshme. Është një arritje që dëshmon vullnetin ton institucional dhe të shoqërisë civile, sistemit gjyqësor dhe të gjithë partnerëve për të hedhur të gjithë hapat e domosdoshëm për ta nxjerrë Shqipërinë një herë mirë nga lista e vendeve me probleme në çështjen e trafikimit personave. Unë nuk dua të zgjatem shumë në hapat konkret që janë ndërmarrë, por e sigurt është që sot Policia e Shtetit është nga pikpamja e burimeve njerëzore, kapaciteteve profesionale, e trajnimeve, është shumë më e përgatitur për identifikimin paraprak të viktimave të mundshme trafikimit, ashtu siç është e sigurt, dhe nuk duhet përsëris këtu kolegun Klosi, që është rritur kapaciteti institucional për identifikimin dhe rehabilitimin e viktimave të trafikimit.
Një çështje shumë sensitive si rehabilitimi, po adresohet në një rrugë që premton shumë për sukses definitiv në këtë çështje, duke filluar me qendrat sociale, me shërbimin shëndetësor falas, me integrimin e fëmijëve, duke përfshirë dhe sistemin arsimor falas dhe librat e shkollor po ashtu falas, me buxhetimin e qendrave, me buxhetimin për herë të parë të vetë zyrës antitrafik dhe me shumë hapa tjerë, cilat përfshihen në një plan strategjik të veprimit institucional për reintegrimin social dhe ekonomik të grave dhe vajzave, viktima ose viktimat mundshme të trafikimit për vitin 2015-2017. Një çështje që na prek të gjithëve, dhe kjo jo në mënyrë aq indirekte, ka të bëjë me fëmijët në situatë rruge. Besoj jemi të gjithë të vetëdijshëm për dhimbshurinë prindërore, njerëzore, kur shohim fëmijë në kryqëzime që kërkojnë lëmosh. Fëmijët në situatë rruge, të identifikuar sipas një plani veprimi, sot për sot janë 340, po janë shumë më larg se sa shifrat reale të këtij fenomeni. Janë viktimat më të pafajshme të një sistemi familjar, shoqëror, institucional që e ka toleruar deri më sot këtë lloj trafikimi në hundën e të gjithëve. Dhe unë besoj që kemi hedhur një hap deciziv në trajtimin e këtij fenomeni ashtu siç i takon. Çdo fëmijë që kërkon lëmosh është viktim e më së pari familjes tij. Ndaj policia e shtetit, por të gjitha hallkat institucionale, do fillojnë menjëherë të kërkojnë aplikimin rigoroz të gjithë legjislacionit fuqi, përfshirë edhe legjislacionin penal, ku parashikohet dënim deri në 10 vjet heqëlirie për gjithë prindrit që identifikohen në kushtet e braktisjes së fëmijës. Dhe nxjerrja, shfrytëzimi i fëmijës më së pari nga prindrit për të kërkuar lëmosh në kryqëzim është sigurisht parakusht ose kushtit nevojshëm për të lejuar pasojat kriminale të braktisjes së fëmijës dhe shfrytëzimit. Por edhe dhënia lëmosh nga secili prej nesh është një gabim po kaq i rënd, sepse ushqen këtë sistem të palishëm kriminal të trafikimit të fëmijëve. Ndaj, sado e dhimbshme dhe sado njerëzore të duket dhënia e ca parave një fëmije që të vjen në kryqëzimin e një rruge apo të del përpara për të kërkuar lëmosh, është akti thuajse kriminal që bën secili prej nesh për të mbajtur në këmbë një sistem të padukshëm të shfrytëzimit të fëmijëve. Dhe nëse një orë më parë heqim të gjithë dorë nga ky akt, kemi krijuar kushtet e nevojshme për institucionet, për shoqërinë civile dhe për shoqërinë tërësi që përfundimisht të nxjerrë fëmijët nga kjo makineri e shfrytëzimit të prindërve apo të çdo lloji shfrytëzuesi tjetër. Unë besoj kemi bërë shumë hapa përpara për ndërgjegjësimin publik lidhur me parandalimin e trafikimit personave dhe identifikimin e viktimave të mundshme
të trafikimit dhe referimin e të gjitha çështjeve në gjykat. Është kjo arsyeja pse janë rritur në mënyrë drastike procedimet penale dhe dënimet, dhe është kjo arsyeja pse kërkojmë ende më shumë të shkojmë pas paras të palishme kriminale që krijon aktiviteti kriminal i shfrytëzimit të viktimave të trafikimit. Mënyra e vetme për të penalizuar siç duhet dhe sa duhet skllavëpronarët modern të personave dhe të fëmijëve është jo vetëm të paguajnë llogaritë e tyre para drejtësisë, por edhe të shkojnë pas paras kriminale dhe aseteve kriminale që krijohen si pasojë e këtij aktiviteti. Unë dua të falenderoj sigurisht partnerët, veçanërisht ambasadën amerikane, ambasadorin sigurisht, delegacionin e Bashkimit Evropian dhe të gjithë partnerët që na kanë ndihmuar në rrugën tonë për të krijuar një platformë solide e rezultatesh pozitive në kuadër të luftës tonë kundër trafikimit të personave. Mbetet shumë për të bërë përpara dhe gjithçka kemi arritur deri më sot është shumë më pak se sa duhet arrijmë në vijim. Ky është një prioritet madhor i qeverisë shqiptare, por duhet kthehet sa më shpejt në një prioritet madhor të shoqërisë. Vetëm dje kaloi si lajm i dytë apo i tretë arrestimi i një pronari të një lokali që detyronte punonjësen e tij të prostituohej. Trafikimi i brendshëm është një prioritet maksimal, sepse situata të tilla janë më shumë se frekuente. Të abuzimit me gratë dhe vajzat apo dhe me fëmijët në emër të detyrës, në emër të fitimeve, në emër të punës, punësimit e kështu me radhë. Dhe raste të tilla duhet jenë në vëmendjen tonë maksimale. Ndaj është momenti për të forcuar mekanizmat tonë paraprak të identifikimit dhe të alarmit publik që duhet ngren në çdo rast kur kërcënohet potencialisht mundësia për trafikimin e një gruaje, e një vajze, nënës dhe motrës, fëmijëve, nga cili do që mendon se kjo është rruga për të bërë para dhe pasuri të shpejt. Puna jonë vijon maksimalisht për këtë prioritet, ndaj unë do doja ta mbyllja duke falenderuar edhe një herë koordinatorën kombëtare, duke falenderuar rrjetin e shoqërisë civile që kontribon në këtë çështje madhore dhe duke falenderuar të gjithë ata në shoqëri që konsiderojnë këtë luftën tonë kundër skllavërimit modern një prioritet absolut të shtetit, të institucioneve, të sistemit gjyqësor dhe të shoqërisë në tërësi si prioritet madhor. Faleminderit.